Njerëzit nuk janë të gjithë të njëjtë. Disa individë janë në gjendje të bëjnë gjëra të cilat nuk janë parë më parë dhe gjëra të cilat shumë pak njerëz në botë janë në gjendje të realizojnë. Në këtë video do t'ju tregojmë 10 gjëra që vetëm 1% e njerëzve mund t'i bëjnë. Vajza që do të shikoni tani është në gjendje të çojë sytë e saj shumë më poshtë se sa njerëzit e tjerë. Dhe pse duket sikur djali që do të shikoni do të lëndoj veten e tij nga momenti në moment, jo, është thjesht lëkura e tij e cila është vërtet shumë elastike. Ky burr do të provojë një palë këpucë të reja, por mënyra që ai përdor është pak e çuditshme. Këta lloj njerëzish nga Kina janë në gjendje të bëjnë gjëra si këto duke patur një nivel të lartë të ekuilibrit. Vajza në klipin që do shfaqet është në gjendje t'i nxjerrë sytë e saj pothuajse tërësisht jashtë. Dhe pse pak e frikshme, ky djalë mund t'i lëvizë krahët e tij në një mënyrë vërtet të çuditshme. Sado që të mundeni të bëni lëvizje të ndryshme me biçikletën tuaj, përsëris besoj se jeni në gjendje të sfidoni këtë njerëz. Pas shumë kohëve praktik, ky njeri që do të shikoni ka arritur të zhvillojë mënyrën e tij të luftimit. Ky punonjës banke në Kinë ka mësuar të numëroj para shumë shpejt se që ka krijuar mënyrën e tij të numërimit e cila sfidon dhe makinerinë. Nëse ju pëlqeu kjo video, ju lutem mos harroni të bëni subscribe dhe të ndizni ikonën e zilës, pasi do të na ndihmoni të jashtëzakonisht shumë për të sjellë sa më shumë video të bukura tek ju. Gjithçka që duhet të bëni është të shtypni butonin subscribe që gjendet poshtë videos dhe më pas të ndizni ikonën e zilës. Faleminderit për shikimin.